la me gojë hapur, Jezusi me lën me gojë hapur, jo sepse don na habis, por sepse neve shpesh herë me sjelljet tona e provokojmë Zotin. Dhe siç e dëgjuam në Ungjil, këta saducejnë shkojnë, këta kryebyftërinë dhe skrib me farizej shkojnë për ta provokuar me qëllimin që ta zënin në fjalë. Njeriu kur s'ka paqe dhe përballë evidencës së të vërtetës, për t'ju shmangur përgjegjësive që duhet marrë, ndërrikon jetën. Humbë thjeshtësi, bën shumë zigzag. Po Zoti na manifeston në thjeshtësinë e jetës tonë, në bukurinë të qenit neve sipas asaj natyre që Zoti na ka dhuruar. Zoti gjithmonë më shumë i flet hapta zemrës tonë, mindjes tonë, që kur lind një fëmijë që një nën e ka në gjirin e vet, e ushqen me qumshtin e nënës, aty shohim se si Zoti gjithçka ka krijuar të bukur, harmonike. Por qof largu që është inaqar për këtë fëmijë që rritet në gjirin e nënës, për një nënë që gëzon me fëmijën në krahun e vet, për një babë që mbledh fëmijën e vet. Fut për qarje, s'do në paqe. E shohim në realitetin tonë shqiptar. Zoti na ka dash aq shumë sa na ka bërë në gjirin e kësaj toke në mesdhe që është ndër më të bukurat në botë. Dhe s'po egzagjeroj. Zoti na ka dhënë një kulturë, aq sa me një herë që para 2000 vjeç sapo është manifestuar krishterimi, na ka ungjillzuar. Na ka bërë të njohim fjalën e Tij. Zoti pastaj na ka dhënë tradita të bukura, me cilat me 2000 vjet kemi ruajtur faljen e gjuhë, ndër më të vjetrat, më antiket në botë. Na ka dhënë prindër, gjyshër, stërgjyshër, fisnik të hishëm, të bukur. Ku ka më të hishëm se pikërisht figurat historike të kombit tonë, më dinitoze se fytyra e denjë dhe karakteri fort i Nën Terezës që sustet ka as përballë presidentëve të Amerikës, ka as përballë armëve, ku shpeshherë është përfshi me të sjellë paqen, kujtojmë episodet e Beirutit, ajo mes të aty luftimeve, duke mbledh fëmijë atë plagosur. E kuptoni çfarë mrekullie na ka bërë Zoti. Po ja që pastaj jeta jonë nuk mund t'japi për të mirë qenë me këtë. E kështu që s'duhet të habitemi nga sprovat, nga vështirësitë, por duhet edhe të përfitojmë nga thesari i historisë tonë, nga dëshmia e martirëve tanë, nga njerëzit që me përgjegjësi e kanë rrinë këmbë këtë kom, pavarësisht 4-5 shekujsh okupimi otoman, tjetërsimit kulturës, të kombit, gjakut, të fesë, apo 50 vjetë komunizmi. E kështu, përballë këtyre sprovave, secili prej nesh do të dëftojë kujt i përket. Ashtu siç kanë dëftuar martirët tanë duke thënë, roft Papa, roft Krishti mbret. Një ditë edhe ti edhe unë do të paraqitemi para Zotit dhe do të dëgjojmë këto fjalë. Ndërsa i thonë, mësues ne dimë që ti je njeri i mirë, i drejtë. Atje na trego, a duhet apo jo ta paguajmë taksën e Cezarit, t'japim tatimin apo jo? Jezusi bën apel ndërgjegjes tyre. Ju thot, ju keni marrë krejt kultimin. Kur ju kam nxjerrë këtë botë, ju kam marrë dhe intelektin.
pavarësisht përkatësisë fetare. Me inteligjencën tuaj, pse kërkoni provokime? Pse kërkoni pretekste për me vazhdu e me bëhet keqe? Atëherë Jezusi thotë, më sillni e ta shoh. Më sillni e ta shoh. E atëherë pyet, e kjo fytyrë kujt është? Zoti, kjo botë na kërkon të sillim monedat. Por Zoti na kërkon të sillim zemrat. Sot po prezantohemi në këtë mesh, me uratën tonë. Dikush është brenda aty ke kisha, e po prek gurt, e po i drejtoj të shtanoj. Ju jeni këtu e jeni para të lartë mallnushnit, sepse Eukaristia, prania e Zotit midis nesh, manifestohet. Po Zoti na bën një pyetje të gjithëve, juve. Merrni vetdije, keni një zemër. Në Shën Gjoni na thot, ungjilltar na thot, ai e din çka ka në zemrën çdo njeriu. Edhe të më përhumurit tu, të më të kuptuarit që këtu e kanë sjell pa ditë që ka ardhur këtu. Ndërkohë dikush e ka marrë për dorë, ani shoqë ka thënë, hajde se po shkojmë shtanuaj, ka thënë, mirë do t'i bëj shefin ti shokut, apo prifti do shkojnë shtanu, si pastaj mrapa do shkoj të ha peshkën pa të. Mirë, edhe ati, që këtu mendon që është rastësisht, e ndërkohë ka lindvi, Zoti, po i thotë, qa ke në shpirtin të? Kë imazh ke imazhin e monedhave, pra të Cezarit, të pushtetshme kësaj bote. Je servili i tyre. Je servili i tyre për cilin siç bëjnë realitetet dhe institucionet të kohës sonë shesin dinjitetin e njeriut. E dëgjojmë persona që përfaqësojnë institucionet shëndetësisë që janë në shërbim të mirës për bashkët, në shërbim të fëmijëve me tumor, atë moshuarve që ju mungojnë ilaçet, e duhet mendojnë të angazhojnë që e mira për bashkët, kontributet e taksave tona të shërbej këtyre njerëzve, ata kujt i shërbejnë? Lopeve, organizatave që shkojnë kundër tjetërsimit të njeriut dhe të kombit tonë. Çfarë kanë këta njerëz në zemrën e tyre? Ata janë thirrur të kenë përgjegjësinë që populli ka besuar për të mirën e përbashkët, që të mbrojnë fëmijët tanë, që oj herë vritën nëpër shkollë se s'ka për kujdesje, ose nëse shkojnë në shkollë dhe si vret kush, ju vrasin ndërgjegjen, inteligjencën, e fillojnë e mësojnë mrapsht. E në vend që me qenë të edukuar, të formuar për një dashuri ndaj babës, ndaj nanës, ndaj vllaut, ndaj motrës, vinë të tërësuar. E pastaj kur dalin për shkollë, janë të mbi ngarkuar nëpërmjet rrjeteve sociale. Çfarë kanë fëmijët tanë në zemrën tyre? Kush e ka këtë përgjegjësi para Zotit? Jezusi na e thotë. Nëse një prej këtyre fëmijëve do birret për jush, do t'jetë më keq për ju. Përkundazi, ma mirë të merrni një gurt mall në ullini, ungjilli. Varja një vetit në qafë e shkoni myturi. Miqtë e mi, kjo po ndodh në shoqërinë shqiptare. Dhe ato pak fidan që po lindin në këtë vend ku realiteti demografik është gjithmonë më shumë në krizë, në mulje, dhe ata pak fidan të bijve e bijave të këtij populli dëshirojmë t'i hupim. Neve jetojmë në një shoqëri ku jetohet sot për sot pa aftësi largpamësie. Dhe mendojmë që fundja fundit s'po ndodh gja mu në shtëpinë time, jam rehat. E nuk dim me pa ke fëmijët tanë, ke fëmijët e fëmijëve tanë, ke stërnipërit tanë, ke arme këtij kombi që ne trashëgum, si që o thash më parë, me mira vjet sakrifice, muni, gjaku, lufte, përpjekje. Njerëz që e kanë konceptu jetën e tyre, jo në shkurtësinë e viteve që do të zgjatëshin, por në gjurmët e hirshme, plot fisnikëri, që do të na përcjellshin, e për cilat krenona. Vetë në fakt e këtë mi dëgju, jeta jonë zgjat 70 vjet. E po që jem shnosh, edhe 80, po të shtojmë 20 ndash. Pa do marrojnë. Po këta që kanë përgjegjësinë publike të vendit tonë, por dhe ata ekonomike që janë bërë më shumë të fuqishëm se ata që kanë përgjegjësinë publike, sepse dominojnë duke bler ndërgjegjet e politikanëve,
e gjyqtarëve, e policave, e atyre që janë në shërbim të rendit publik, të shërbim të rendit social, në shërbim të shëndetësisë, blehet gjithçka. Sa do jetojnë ta? Do keni një fund të tmerrshëm. Kjo nuk është për t'ju futur, përkundërzi, është për t'ju kurituar atë që thotë Shërbani. Kalon fasada e kësaj bote. Gradaçelat e tyre dhe resortet e tyre nuk do t'i marrin vakt. Për këtë arsye atëherë dhe neve jemi të thirrur që të dëgjojmë atë çka na porositi Shën Pietri në lecimin e parë. Ju, o të dashur, ju, mos futona tani me këta. Ja u thamë që me për tyre. E Jezusi na thot, okej, t'japim Qezarit, do vazhdojmë t'i paguajmë taksën. T'japim Qezarit që i përket Qezarit. Zoti do të shohë për ata. E t'japim Zotit që i përket Zotit. Por ju, pra, o të dashur, ruajuni që të mashtruar nga marrëzia e të mrapshëve, nga marrëzia e të mrapshëve, nga marrëzia e të mrapshëve, që merr turmat me veti, në bazë atij që pagon më shumë, po kërkush shef sa tru ka në kokë ai që pagu më shumë. Janë bot pasur në Shqipëri sa manipulator, sa njerëz që inteligjencën e kanë vetëm ke krahët, a ke portafoli. Ruajuni që të mashtruar nga mrzia e të mrapshtëve, të mos e humbni sigurinë që e feja. Për këtë, kur dikujt ju thotë një ofensë, thotë, o i pa fejt. Pra, o kurkushi. Por rrituni në hir, në njohjen e Zotit tonë Jezu Krisht, miqtë e mi. Të jetuar e takimin me Zotin është njohuri si të dy dashuruar. E më shumë njihen, më shumë dashurohen. Ardhja jonë në shtanu nuk është një supersticion, një bestytni, nuk mjafton një prekje guri, një prekje statuj, nuk mjafton. Bëje, por lejoj të prekesh prej shtanu. Bëje, po lejoj të flasi Zoti zemrës tënde. Bëje, po ngjoje fjalën e tij që sot të thot në këtë mesht, ma dëfto zemrën tënde cilin i marrë shkjen të. E Jezusi në Ungjil na thot, sepse aty ku është thesari yt është zemra jote. Dhe në mrekullitë e shtanut flitet pikërisht për një njeri shumë të pasur, që s'do të me ditës belenis të kërkan, i cili ishte as shumë pasuru, sa që thoshin e kishte zemrën e ngurë, se s'ishte as bujar, as t'i afërt më kërkan. Dhe një ditë prej ditësh kur vdiq, shtanu ju tha atyne, ju lutem, shkoni shifni ke vati, në zemrën e tij që ka. I hapën vati, i hapën trupin, e ishte pa zemër. Në zemër kishte vetëm lek. Ka ndodhur. Ka është Zoti me të vërtetë që zemra jonë ketë imazhin e Zotit. Atë imazh që Zoti na ka dhuru në ditën e pagëzimit, kur jemi bërë bijtë e Tij. Kur neve kemi marrë në mënyrë jo më vetëm natyrore në aktin krijues, por edhe për lirinë tonë përfuqifuese imazhin e dashurisë së Zotit. Nana këshillit mirë, ndërmjetësimi është në notë, bafë që zemrat tona të kthehen pak më të ditura, më të urta, më të pjekura, nga angazhimet tona të vetëdijshme, që jeta jonë zgjat 70, po që më shnosh të 10, po unë po ju uroj dhe 100, si thonë, por gjitha marrë, por t'jem me Zotin, sepse do t'jem të amshuara e të pavdekshme. Qoftë lëvdu Jezu Krishti.